Ka vijuar me javën e dytë kampionati kombëtar i futbollit të femrave. Ekipi Vllaznisë ka shënuar një tjetër fitore. Vajzat Shkodrane kanë mundur 3-0 ekipin e Dhedor, duke marrë sërish 3 pikë të tjera. Ndërkohë që ekipi Jubandanja, ndryshe nga javët e kaluara, ka realizuar një goleat ndaj Bilish Sport. Vajzat e Jubanit kanë udhëtuar ndaj Bilishit, ku dhe kanë luajtur ndaj skuadrës vendase. Rezultati ka përfunduar 14-2, duke shënuar një tjetër fitore të thellë në historinë e kampionatit të futbollit të femrave në Shqipëri. Pas ndeshjes, trajneri Shpëtim Rama është shprehur se ekipi pavarësisht kundërshtarit e ka vlerësuar maksimalisht ndeshjen. Përpos kushteve që kena në këtë vitje, mundohena që edhe ndeshjet që kena me drejt kundërshtarit dopt, mundohena që na shërben si një ndeshje kontrollit. Ne gjithmonë kena kanë ekip pretendent, edhe këtë vit do të ngacmojmë vendet e para, do të jena ekip pretendent deri në fund. Shpresojmë. Ky sezon futbollistik duket se premton për një konkurrencë sërish mes ekipeve të Shkodrës. Kjo për shkak se Vllaznia i Jubandanja vjen të kryesojnë kampionatin me pikë të plota, ndërkohë që vetëm përballet direkte mes tyre do të përcaktojnë edhe fituesin për këtë sezon.